Mirë, do të kemi edhe një lidhje Skype me moderatorin e Gol Pas Goli, gazetarin e njohur sportiv Gjergj Stefa. Gjergj, përshëndetje. Përshëndetje Altin, do besoj që duhet të shtosh të prezantime dhe fjalën Miki Mirë, sepse neve bashkë po dhe me kolegët e Orës jemi shumë miq edhe jashtë studioveve televizive. Gjergj, natyrisht, por zyrtarisht dua të them që emisioni po shkon mirë Gol Pas Goli, dua që ndashte pak eksperiencën me emisionin tashmë në një dimension tjetër Sport Magazine. Nuk kam asnjë dyshim që emisioni që drejton ju personalisht do ketë sukses të zakonshëm mediatik, sepse keni më shumë se një dekadë që me shumë përkushtim keni qëndrimet dhe projekte, si shtonë kolegët tanë tuaj në botën e televizionit. Naturisht, Gjergj, klubi Kuksi del me i deklaratë zyrtare për golin e Eze. Ka që rëndësht, ka që fortësht, ka që mohimësht? Futbolli është një lojë emocionesh dhe pa tjetër që pas emocioneve, sidomos për vendim arbitrarit mohuara, vinë reagimet. Gjithë ata që ndjen, le të themi, në sojnëzat vjedhur, duhet reagojnë, por nuk duhet harrojnë se futbolli dhe vendimet arbitrari në gjenjë portokalli ku gjyrat të thejmë pas. Në këto 7 vitet e fundit ka pasur shumë vendim arbitrari që ka qenë pro Kuksit, pra gabimet e vendim arbitrari, ashtu si dhe kundër, dhe unë besoj që nëse gjyrat vjen një peshore, prezidenti Kuksit do të Safet Gjici, nuk ka arsye pse takohet për gjykimin në përgjithësi, por mund të ketë një arsye për të ankuar për gjykimin në veçanti në ndeshjen ndaj Tiranës. Tirana nuk po shkon ashtu si duhet, shumë barazime në ekip, ekipi nuk ka më atë vrullin, dinamizmin që kishte në sezon e kaluar kur shkëlqente, shënonte, kishte vjershmëri, ishte fluente në lojë. Çfarë ndodh, Gjergj? Besoj që panorama është i qartë, klubi i Tiranës jo vetëm që nuk arriti dot të mbante për arsye objektive apo subjektive grupin prej 18 lojtarëve që me merit plot në zonën kampion të Shqipërisë, por nuk arriti madje as të zëvendësonte ata me lojtarë të njëjtit nivel. Përpara disa orësh pata një bisedë telefonat miqësore me presidentin e Tiranës, i cili në mënyrë konfidenciale pranoi që mërkatu e bërë sidomos në fazën e sulmit nuk ka qenë efikase dhe këtu referua Sasraku Davdiet. Duhet dini që sidomos sulmi është një pozicion delikat, ku mjafton që sezonin e shkuar luanin në emra si Kobina, Michael Ngo, apo Kalej që është i dëmtuar. Dakord, Avdija ku erdhi, Gjergj? Si erdhi Avdija me kaq një shumë të madhe të Tirana, erdhi firmosi një futbolist që vetëm lustroi stolin dhe nuk luajti asnjë minutë. Gabimet mërkatu i bëjnë klube shumë të mëdha se Tirana. Kemi dëshmitarë që klube të rëndësishme europiane marrin vendime në mërkatu që për fat keq më pas rezultojnë gabuara. Ajo që ka mendoj unë, këtu kemi rastet shumë lojtarëve, ka futbollist në botë që klubet i blenë me shumë anë parash dhe nuk arrin dot t'i japin më të mirën e tyre. Ajo që ka mendoj unë është gabimi është bërë që kur është përzgjedhur, sepse ky futbollist në 3 vitet e fundit kishte shënuar vetëm 2 gole dhe kishte luajtur pak. Zakonisht në skuadrë që del kampione e Shqipërisë, nëse ka para për shpenzuar, operon me tregu vendas dhe merr ndoshta lojtarin më të mirë, që është një çarkullim në tregu vendas për t'u bashkangjitur ekipit kampion. Ky është gabim që ata e kanë pranuar, fakti që lojtarin fjalë nuk është as 18 vjeçë, unë besoj që po bën një betejë për të shmangur një penalitet ligjor duke çuar të skuadrën ndatrim, ata neshje e kanë pranuar që kanë gabuar. Nga ana tjetër, me keqardhi të them që gjithë linja afrikane që këtë vit ka ardhur te Tirana janë 4-5 lojtarë, nuk është fare lartësinë së shkuarës. Habitën fakt se si dhe themi ndërmjet si Hector Çomi, i cili ka qenë shumë për klubin e Tiranës në 11 vite, ka qenë futbollist shumë cilësor. Ndër gjithë të vitën i më mend Dikomana, Kahata, Mervella, Kuala. Mbasa janë të rinj gjej duan kohën e duhur për jo, që një investim në të ardhmen. Jo, nuk e shoh kështu. Të lojtarët që kanë ardhur nga Afrika këtë edicion të Tirana nuk ka problem, kohën ka problem cilësin. Ata janë në nivelin e pretendimeve të Tiranës. Në të shkuar, të lojtarë shumë mirë që kishin nevojë për kohë, po? Por shumë kur njerëzit kritikonin Kobinan 2 vite më parë, unë e kisha parë. Po Ferhat Hasani, Gjergj, Ferhat Hasani, të pak të nga informacionet e Orës, duket që ka rënë dakord. Ju keni folur pak më parë me presidentin Alili, më thatë. A mundesh në ndash diçka për emision në i lajmë në i detaj lidur me kontratën? Po përsej që Ferhat Hasani për qështje njësojnë za Orës, do të vishet Barde Blu, do të jetë lojtari i Tiranës, ka përshtypjen që do të jetë për 18 muaj, pra për një vit e gjysmë, së fundmi ai ka luajtur në Helsinki, në Finland, sezonin e shkuar, më pas ka qenë ka luajtur 10 përvoja ti shumë e madhe ndërkombëtare, është pjesë e kombëtarës së Maqedonisë që do të shkojnë në kampionatin evropian vënë në ardhmë.
ai nuk ka nevojë për prezantim, është ndoshta lojtari më i mirë shqiptar, ai që luan për momentin në rajonin ton, lojtar me cilësi më gati sa Hakim Ibrahimi që është kapiteni i Kukësit dhe i vjen në një shkuar të tillë. Në diellin time, shifrat duhen marrë me rezerva sepse duhen parë gjithë detajet, por do të jetë një shifër e çmendur. Unë besoj që presidenti Alili do bëjë një sakrificë ndoshta prej 300 euro kontratë për një vit e gjysmë për ta. 300 euro kontratë. Shumë para. Për një vit e gjysmë, gjithmonë. Okej, okay, tash ai është lojtar niveleve të tilla dhe në këto kushte është diskutim i gjatë, vlen nuk vlen, shpenzosh kaq para, por nëse do të marrësh Asana për lojtar të niveli, duhet paguash. Do jenë me taksa, nuk do jenë me taksa gjesh, do ketë shtëpi, para, makinë, çka ndodh, çka ka? Po nën informacionin tim ai ai do të jetojë në një nga rezidencat e vilave më të mira në kryeqytet, do të ketë bonuse për asë kampion, për asë golash. Pra le të themi që do të jetë një lojtar në kuptimin e mirë të fjalës i vlastuar. Mos më pyesni, është investimi i dur apo jo, sepse nëse Tirana del kampion në fund vitit dhe nga të qenë kampion klubi arkëton nga 1 milion e gjysë euro, do të thoja që është investimi mirë. Nëse nuk del kampion, do të thoja që është investimi i gabuar. Është rasti për të lënë kohës për të parë nëse okay, Asanët Gjergj, duke se Tirana i ka qef Asanët, Asani Partizanit është në listë po Melo. Tani, doni mendimin tim apo informacionin tim? Jo, unë dua informacionin tuaj. Informacion nuk ka. Do me thënë, ka një tentativ nga ana Tiranës për të parë si kanë gjendjen kontraktuale. Nuk besoj që Partizani, sidomos Asani, do t'a lë kaq thjesht. Dhe nuk besoj që Asani, që është aq i lidhur me fanellën e Partizanit, do i kaq thjesht. Këtë nuk e besoj. Përse i përket Melos, mund të konfirmoj faktin që Daja nuk e do më. Do është aventura atit e Partizani përfundon dhe nuk është një çudi që ai të vishet me fanellën e Tiranës apo do është pra me fanellën e Kukësit apo në skuadër. Gjergj, jemi në atmosferë festash, është fundi vitit, një vit i vështirë me pandeminë, me futbollin, me stërmetit, me ushtarakëve që cilët u solidarizuan të gjithë bashkë në stadiumin e ri Air Albania. Si e pe këtë vit për futbollin shqiptar dhe për sportin në tërësi? Po do të konsideroja sakrificë, vit pozitiv, klubet për një sakrificë shumë të madhe për të rifiluar një kampionat që luajtën që ose më në mënd gjatë qëshori dhe kurikut, një kampionat që i kështë ndarë verdiktet, kur futbolli u rikthye të luet, nuk do dhe asë një ndryshim përse i përket skuadrave të vëndit parë apo vëndit fundit. E parë kështu sakrificë madhe, mund të quaj vit pozitiv për ekipin kombëtar sepse arriti vendin e parë në Shëndik, pavarësisht se 11 pikët janë shumë pak për të pretenduar për një vend të qofshin. Ndërkohë që një vit shumë i suksesshëm për klubet tona, sepse gjitha klubet tona kaluan mos gaboj turin e parë në Champions League dhe në Europa League. Arktuan para, shitën lojtar, kështu që nuk mendoj, domethënë e para nga këtë vështrim mendoj që pandemia nuk ndikoi për kaq keq. Gjergji, është kënaqësi gjithnjë të flasim bashkë, por minutazhi në këtë program është i kufizuar, do kemi edhe lidhje të tjera. Shpresoj që të jemi më pranë në studio për të diskutuar gjërë. Unë të uroj 2021-in ta kalosh sa mirë dhe në planin personal të gol pas goli, por natyrisht edhe futbolli shqiptar të ketë rezultate. Altin, përshëndes, ashtu si të kam thënë edhe live, je gjithnjë më i miri. Okej, mirë, faleminderit.